Mirëdita të gjithëve në këtë ditë të nxehtë vere. Duhet bërë një analizë psikologjike e Sali Bufit dhe Gazit tim, por do i them Kujdinës t'i studiojë pak më thellë se ajo është psikologe. Unë do them si e shoh këtë që po ndodh, se s'po marrim vesh e kanë nga vapa apo kanë ndonjë hall tjetër këta aktorët e serialit Agonia e PD-së. Del Gazi i bukur i dheut që mos e paft syri i keq me atë zërin e tij të rangtë, sikur e ndjekin nga pas gjithmonë nja 100 vetë dhe pasi merret me mua fiksimin e tij të jetës, lëshon një bombë. Nuk e mendoj të bëhem tani kryetar. Nuk është ky qëllimi im, por shohim pas 10 vjetësh. Ky Gazi është i madh, është fantastik, po ku janë këto 10 vjet se ti ke hyrë në fazën finale? Ti ke djegur të gjitha jetët si në video lojë. Kjo ishte mundësia jote e fundit dhe e çove. E dëgjon Saliu Gazin tim dhe tërbohet. Thotë me vete si ka mundësi që vazhdon ky faqezi e ka dhe në plan për kryetar. Ky që e urrejnë të gjithë demokratët kudo ndodhen. Ky që s'i flet njeri me gojë. Ky që vetëm dëm i ka bërë partisë madhështore. Mendon Saliziu dhe sulet në parlament e më kërkon mua. Ku është Zegjinea, thotë. Ku është ajo që ta hekuros njëherë Gazin? Më kërkon mua. Është thirrje për ndihmë ajo që thotë Saliu. Do ndihmë nga unë, se i është bërë Gazi si zombi nëpër filma. Saliu vrit e Gazi ringjallu e flit çudira. Çfarë hallesh kanë këta të PD-së? Raste për studim komplet janë. Gazo, mos u mërzit o xhan, ti ke parimin pafytyrësia të mban në treg, vazhdo siç di ti, faqja sholle, ne jemi gjithë vesh, jemi kureshtarë, ça do i bëni njëri tjetrit, ti dhe Saliu në episodin tjetër, kush e di çfarë do shpikni, se jeni tipa me fantazi që të dy. Paçim Gazo dhe kujdes ë, se ujk i vjetër baba Bufi, do e ketë ndonjë as nën mëngë për ty ai. Kshu më thonë infot e mia që nuk gabojnë kurrë. E mos dil në vapë, se je delikati, hë xhan.